Një shpërthim i fort ndodhi në Mitrovicë të Veriut, për të cilën policia Kosovës dha disa detaje. Sipas njoftimit, si pasojë shpërthimit, janë dëmtuar muret e një objekti dhe dritaret e një banese. Eksperti sigurisë Hajrullah Tërrnava në një bashkëbisedim me Bota sot, thotë që pa një arritje të një pajtimi të qëndrueshëm si garancë e këtij pajtimi me qenë shtetin ndërkombëtar të NATO-s, vështirëse të ketë arritje të qëndrueshme. Situata në ato pjesë të komunave të Veriut që po zhvillohen në këto kohë, tani dhe për opinionin janë të njohura, prandaj dhe pa një arritje të pajtimit të qëndrueshëm si garancë së këtij pajtimi me qenë shtet ndërkombëtar të NATO-s, vështirëse të ketë arritje të qëndrueshme, sepse përvoja tanishme na dëshmon këtë situatë. Dëshmia më e freskët është sulmi terrorist nga ana e Serbisë me 14/9/2023 në Banjsk. Kjo mënyrë e kësaj situate të tendosur na jep të nënkuptojmë që Serbia është në shërbim të Rusisë, e sikur që dihet që nga fillimi i luftës së Rusisë me Ukrainën, Serbia është i vetmi shtet që e përkrah dhe i del në ndihmë Rusisë, prandaj dhe rasti të mërkurës na lë të nënkuptojmë se Serbia pran bisedave me ndërkombëtarët që po ndërmjetson pajtimin rus me Serbisë dhe Kosovës. Prandaj dhe me këto provokime si në rastin e brëmshëm, dëshiron me bind faktorin ndërkombëtar, se gjithsesi qeveria komunave duhet i takojë Serbisë, thekson ai. Ndër të tjerë, eksperti sigurisë potencoi që faktori ndërkombëtar duhet të ketë parasysh këto taktika të këtij shteti nacionalist të qarta dhe të ndërmarrë ato veprime efektive ndaj këtij shteti.